Tender edhe për burgosit vishën shkete me një Hugo Boss, se kështu t'ja shtoni pasaj tje. Dhe unë, tani, këte robën që përdora të burgosit, aja ministri drejtësis që të inicioj edhe ti, ato të burgosit shkete t'i jepni një pajtë roba, se është turp. Ja turp, bëni një tender. Zonja, aq ka keni kërkuar fjallën? Faleminderit, zonja kryetare. Po më duket sot sikur ne deputetët jemi si ato. Ju lutem. Po. Zoti Sula e bët shfaqjen sot. Po. E kryet. Jo, ishte e këndshme, më shumë se shumë nga fjalët këtu. Zonja Açka, po. Faleminderit zonja kryetare. Ma vjen keq që sot se cili për nesh duket sikur ka marr rolin e dhëndrit ndasëm që duhet thot në i fjallë të madhe që të majtë men. Në fakt, këtë teatri sot më kujton mbrëmjen e 17 maj 2020, kur u shem teatri komtar. Atë nat që u shem teatri komtar janë betuar që nuk do të shkel në këto institute që kthehen, instituti i ujit e i shiut që kthehet në teatr si turbina juaj, sepse më duket gjëja më e shumtuar që të shkatërrosh një institut që i duhet një vendi që ka hidrocentrale, e ta kthesh atë në kinse teatr, dhe nuk e di a keni vizituar, jo, shkoni vizitojeni, më atë rast i tërheq vëmendje edhe ministrit që merret me kulturën, shkoj ta vizitoje të shoh se çfarë zgëqi është kthyer turbina juaj. Por